Para objektit të ndërmarjes publike higjena komunale Tetov, sot këshilltarët komunal të bashkimit demokratik për integrim kanë bajtur konferencë për shtyp, duke paraqitur shqetësimin e tyre në lidhje me mos pagesën e rrogave dhe të sigurimit shëndetësor tashmë 3 muaj për punëtorët e ndërmarjes. Këshilltarët e BDI-s theksuan se para një viti me kërkesë të udhëheqësisë së komunës, ndërmarjes publike komunale ju nda 25 milion denar, me qëllim që të panguhen 3 rroga të cilat ndërmarja ju a kishte borxh të punësuarve, rroga të cilat edhe sot nuk janë paguar. Duke marrë parasysh gjendjen e rëndë që gjendet qyteti në aspektin e pastërtisë, pasi që punëtorët e NPK-s protestuan, pasi ishin 3 muaj pa paga dhe pa sigurim shëndetësor, ne duam të njoftojmë opinionin se para një viti në seancë të këshillit komunal, një seancë jashtëzakonshme, me kërkesë të udhëheqësisë së komunës së Tetovës, ndërmarrjes publike komunale ju ndan 25 milion denar si ndihmë financiare për t'u paguar pagat punëtorëve të cilët ndërmarrja u kishte borxh. Në atë seancë ne kërkuam dëshmi që ato mjete do shkojnë te punëtorët. Mirpo, kryetari komunës në mënyrë kategorike refuzoi që të japë çfarëdo lloj dëshmie këshillit komunal. Sot shtohet më tej pas një viti punëtorët e ndërmarrjes publike komunale vazhdojnë të jenë të lënë në harresë dhe 3 muaj pa paga e pa sigurim shëndetësor. Ndërsa sot pas një viti gjendemi këtu te para ndërmarrjes publike komunale ku të njëjtët punëtorë janë lënë në harez dhe kanë njëjtë 3 muaj pa paga dhe pa sigurim shëndetësor, prandaj i bëjmë thirrje kryetarit të komunës që në vend që të bëj shëtitje nëpër Europë, të vi këtu dhe të mbaj përgjegjësi për gjendjen e rëndë të këtyre punëtorve dhe të tregoj se ku kanë përfunduar 25 milion denar të cilët ishin destinuar për pagat e këtyre punëtorve. Tani deri se këto punëtor janë shfrytzuar vetëm në kampanjë nga ana e kryetarit komunës dhe janë lënë në harresë dhe më e keqja është se bëhet zhvatje e mjeteve nga buxheti i komunës së Tetovës në emër të këtyre punëtorëve, ndërsa siç duket ato mjete nuk kanë shkuar atje për ku janë destinuar.